di sfiorare i 300 km orari. Prej disa ditësh, tretërinj që udhëtojnë me këtë Audi të verë të grabitur janë shndruar në personat më të kërkuar në Itali. Forcat e rendit janë vënë në ndjekje të tyre pas përfshirjes në një seri ngjarjesh duke nisur nga grabitjet, tejkalimi i shpejtësisë dhe manovra të rrezikshme në rrugë. Në media dhe rrjetet sociale ku qarkullon edhe kjo foto, përflitej se personat rreth 30-ave janë shqiptar. Por amendimet janë hedhur poshtë nga një 32-vjeçar shqiptar që është paraqitur në policinë e Torinos duke deklaruar se flitet për një gabim dhe se as ai dhe as dy shqiptarët e tjerë në foto nuk janë persona që lëvizin me Audin e verdh. I riu identitetit të cilit nuk bëhet i ditur, tha se është i pafajshëm dhe se një e ty shqiptarët që shfaqen për krah këtij. Ai tregoi se ata gjenden në Shqipëri dhe njëri prej tyre ndodhet në Burg. Shqiptari rrezikon dëbimin nga Italia pasi rezulton pa leje qëndrimi në vendin fqinj. Ndjeka e tre personave ka nisur që prej sajnë të së shkuar, kur ata nuk ju bindën urdhrit të policisë të Triestes për të ndaluar në një postblok. Ata janë pikasur disa herë në vende të ndryshme nga qytetarë të ndryshëm, duke udhëtuar me shpejtësim arramëndëse dhe duke drejtuar në mënyrë të gabuar automjetin, siç kanë dëshmuar dhe pamjet e kamerave të sigurisë.